Nëse vazhdon të bëhet i pasur me të njëjtin ritëm, Elon Musk do të bëhet trilionieri i parë në botë në vitin 2027. Kjo është sipas një hulumtimi të InformaConnect Academy, e cila zbuloi se pasuria e CEO-së së Teslas dhe SpaceX po rritet me një normë mesatare vjetore 110%. Aktualisht Musk është njeriu më i pasur në botë me 251 miliard dollar pasuri, sipas raportit të Trillion Dollar Club 2024. Personi i dytë që parashikohet të fitojë titullin e trilion Neri do të jetë manjati indian Gautam Adani. Themeluesi i grupit të larmishëm Adani do të jetë një trilioner deri në vitin 2028, nëse norma vjetore e rritjes së pasurisë së tij mbetet në 123%. Jensen Huang, CEO i kompanisë teknologjike Nvidia dhe Prayogo Pangestu, manjati indonezian i energjisë dhe minerave, mund të bëhet gjithashtu trilioner deri në vitin 2028, nëse vazhdojnë të pasurohen me të njëjtin ritëm. Kreu i gigantit luksos Louis Vuitton Moët Hennessy, Bernard Arnault, i cili aktualisht është njeriu i tretë më i pasur në botë me një pasuri prej rreth 200 miliard dollarësh, do të bëhet një trilioner në vitin 2030, në të njëjtin vit me Mark Zuckerberg, CEO-n e Metas. Për sa u përket kompanive, tashmë disa prej tyre kanë arritur të vlerësohen mbi 1 trilion dollar. Berkshire Hathaway arriti këtë moment historik në fund të gushtit, vetëm disa ditë para se arkitekti i saj Warren Buffett të festonte ditëlindjen në 94. Nvidia është bashkuar klubit për 1 trilion dollarësh në maj të 2023-shit dhe në qershor arriti në 3 trilion dollar, duke ndjekur Microsoft dhe duke lënë pas Apple për të bërë kompania e dytë më e vlefshme në botë. Por pyetja se kush mund të jetë trilioneri i pari planetit ka magjepsur publikun, që kur bota pati milionerin e parë në vitin 1916. Ky është John Rockefeller, themeluesi i gigantit të naftës Standard Oil.